Jemi në ekozonë dhe jemi duke folur për tregun e pasurive të patundshme që në fakt është kthyer në një nga sektorët kryesor të zhvillimit ekonomik që pas pandemisë. Të dhënat flasin se investimet e huaja në vitin që lën pas arritën në 1.6 miliard euro nga 1.4 që ishin një vit më parë, por nëse do t'i shohim sipas aktiviteteve dhe sektorëve të ekonomisë, rezulton që në vend të parë investimet e huaja arritën në aktivitetin e pasurive të patundshme me plot 325 milion euro. Por nëse do t'i referohemi pikërisht kësaj shifre, pra 325 milion euro të regjistruara investime në këtë sektor në vitin 2023 nga 291 që ishte në vitin 2022. Por cili do të jetë impakti në treg i procesit të rivlerësimit që pritet të miratohet nga Kuvendi? Në këtë pjesë të dytë të emisionit do të flasim pikërisht me aktorët e tregut. A janë fushatat e rivlerësimit një zgjidhje që ka nevojë të mos përsëriten, por të gjendet një zgjidhje e përhershme për tregun që po jep një ndikim të madh në ekonomi? Kam kënaqësinë të prezantoj zotin Arber Brahaj, që është ndërmjetës i pasurive të patundshme, një herësi edhe antar i shoqatës agjentëve të pasurive të patundshme në treg. Përshëndetje, faleminderit që jeni në ekozonë. Përshëndetje. Zoti Brahaj, hera e pestë që ne dëgjojmë që qeveria ndër vitet pra po hap një fushatë të radhës së rivlerësimi për pronat. Çfarë prisni ose çfarë impakti pritet të ketë një fushatë e tillë? Në 12 vitet e fundit, po të merret një llogari e qartë, 5 vite e gjys kanë qenë me ligjin e rivlerësimit dhe 6 vjet të gjys kanë qenë që nuk ka pasur rivlerësimin aktiv. Pra, është e kuptuar gjërësisht, si nga pushteti i më parëshëm, sepse rivlerësimi i parë është bërë në vitin 2012, si nga i sotmi që tatimi i pronës paluashme me 10% në 2012, ose me 15% nga 2013 më pas, është diçka e gabuar e cila e rëndon tregun e pasurive të paluashme. Pra, rritë artificialisht çmimet e pasurive, sepse një pjesë e çmimit përfundon si tatim dhe i shtetit. Tani, këtu nuk po mundohen të zgjidhin problemin e qartë, që është taksa e lartë me pasurive të paluashme, po e kalojnë me anë të fushatave të rivlerësimit me 1% në 2012, me 2% në 2017 dhe me 3% në dy fushatat e fundit. Në 2020-2022 dhe e propozuar tani për 2024. Është diçka e mirë, tregu do ta ndihmoj, do ta ndihmoj për një afat, ajsa do zbatohet, një vjeçar, 11 mujor, dhe përsëri në moment që të përfundoj, do jetë përsëri problem tatimi pasurisë paluajtshme. Po, e kemi thënë në fakt këtë ndër vite që taksa është e lartë dhe si të thua shkrion një lloj ngërçi në treg. Por mund të na tregoni pak më konkretisht, domethënë, pak para se të hapet fushata dhe pak pasi mbyllet fushata ose pas procesit të përfundimit të fushatës, çfarë ndrodh në treg? A mund të themi se kemi një paralizim të transaksioneve? Paralizimi i transaksioneve është para moment që reklamohet që do ketë një fushatë rivlerësimi, gjithsa të futet në fuqi aktet ligjore që do nxjerrë parlamenti së bashku me aktet nën ligjore që do nxjerrë ASHK-ja hipoteka. Pra, në këtë moment askush nuk do të shesë pronën e tij, duke qenë se mbas 3-4 muajsh do ketë një tatim shumë më të ulët. Kjo sjell një ngërç në treg. Edhe këto 2-3 ditë në të cilat ky informacion ka dalur, shohim që njerëzit po tërhiqen, po presin, pyesin herë mbas here kur mendojnë që do shkojnë në parlament, do shkojnë në këtë sezon parlamentit apo do shkojnë sezonin tjetër parlamentit që fillon shtator. Pra, ka një interes. Njerëzit akumulojnë dëshirën e tyre për të paguar më pak taksa, për të pasur rivlerësimin dhe para moment që lajmërohet, por nuk është aktiv, sjell një bllokim tregut. Në moment që përfundon, gjithmonë hipoteka ASHK-ja ankohet që ka shumë aplikime në ditët e fundit ose në muajin e fundit që ka rivlerësim dhe mbas aplikimit persona që kanë rivlerësuar pronën vazhdojnë transaksionet e tyre, nuk është problemi mbasi mbaron rivlerësimi. Rreth 6 muaj, një vit mbrapa, atëherë kur fillojnë regjistrohen pronat e reja ose njerëzit lëvizin interesin e tyre, shikojnë që kanë akoma tatim, atëherë pendohen pse se kanë bërë rivlerësimin. Zoti Brahaj, në dijenin time, sa herë ka fushata të tilla rivlerësimi, ngërçi më i madh dhe volumi më i madh i punës ngelet tek kadastra. Ajo që pret aplikimet i përpunon dhe që vëvullën përfundimit të këtij procesi. A besoni që një nisë me tillë, si që është rivlerësimi me një impakt edhe me një interes shumë të madh në vendin tonë, se shifrat e kanë treguar ndër vite që interesi është shumë i madh për të rivlerësuar pasurinë, mund të hasë në pengesë, mund të ngecë apo mund të vonohet pikërisht për shkak të mos kthimit në kohë dhe mos trajtimit në kohë të gjitha aplikimeve nga ana e kadastrës?
është shumë problematike pjesa e kadastrës dhe mënyrës se si trajtohen. Herën e fundit në 2020-ën, kadastra buri një kusht që rivlerësimi përfundonte me 30 prill, por faturat mund të paguheshin deri më 31 korrik, sepse e dinte që nuk kishte mundësi të punonte të gjitha aplikimet e rivlerësimit në kohën e dur. Dhe lan 4 muaj më pas, vetëm që të aplikimet e akumuluara ti procesonin. Pra, të mendosh që aplikimet ishin me 4 muaj vonesë, ndërkohë që ligji thotë që duhet të marrin përgjigje brenda 30 ditëve. Ligji i Adisës, ligji organik. Dhe si tillë, vetë hipoteka e pranon ta shkeli vendimet e saj, vetëm në mënyrë që të ketë mundësi të ju japi përgjigje njerëzve për aplikimet e tyre. Mendoj që situata do jetë akoma më e vështirë. Këti viti. Këti viti, sepse edhe stafi i hipotekës është më i vogël, me sa jam ndjeni, dhe dihet që gjithmonë nga ana e hipotekës ka një pakënaqësi, sepse këto lekë para që thithen si taks, nuk janë para që i shkojnë AŠK-s për financimin e saj, këto janë para që i shkojnë thesarit shtetit, Ministrisë Financave. Dhe hipoteka merë si pages vetëm atë koston e aplikimit që është 1.000 lekë të reja dhe asgjë më shumë. Pra, nga ana e AŠK-s quhet angari procesi i rivlerësimit. Angari pa angari e ka për detyrë se s'ka institucion tjetër për ta bërë. E ka për detyrë, por këtë është detyrë që ngarkohet me ligje të veçanta, pra rivlerësimi nuk është detyrë që është detyrë e përcaktuar në ligjin e saj, ligj burimtarinë e Agjencisë Rrethore të Kadastrës. Është diçka që i shtohet sipas rasteve. Pra ju jeni skeptik që kjo mas do të ketë efekt pozitiv 100% për sa i përket kam frikë, sepse ajo që po ndodh ka ndodhur dy herë vitit që kaloi, ka qenë një bllokim i punës nga ana e hipotekës, AŠK-s, kadastrës, dhe që ka sjellur disa probleme për shtjellime në treg. Në qoftë se nuk do bëhet me një plan të qartë masa është rivlerësimi, kam frikë se mund të sjellë sërish bllokime nga ana e hipotekës në proceset e saj të punës përditshme dhe që do të ishte akoma më problematik për tregun. AŠK-ja do të bëhet gati, të ngrejë ndoshta stafin që të ketë mundësi të përkthejë përgjigje qytetarëve më shpejt për këto aplikime. Po nga kontaktet tuaja të përditshme që keni pikërisht me këtë institucion, nga transaksionet që kryeni, nga marrëdhënia që keni, çfarë mund të themi? Sa shqetësues, problematik, i vonuar është marrëdhënia e punës me këtë institucion? AŠK-ja ka paktën 3 vitet e fundit që funksionon nëpërmjet sistemit i Elbenia. Ne, si ndërmjet pasurive të palueshme, mundohemi ta shmangim sistemin i Elbenias dhe aplikimet që ne kemi për klientët tanë t'i kalojnë nëpërmjet sistemit NISA të noterëve. NISA noterëve ka vetëm llogaridhënien më të mirë dhe ndiqet më mirë një proces. Kurse nga ana një aplikim kryet nga vetë qytetari në Elbenia, vërim re që ka pasur vonesa ndonjëherë më të mëdha. Pra merren më seriozisht aplikimet që kryen nëpërmjet sistemit të noterëve. Si till, ne gjithmonë mundohemi që të kemi të japim klientëve tanë ato përparësinë sa do të vogël, një ditë, dy ditë, tre ditë. Problematikat më të hasura shpesh janë vonesat dhe kthimi i përgjigjeve pa prekur thelbin e asaj që i shkërkuar hipotekës. Pra ka shumë raste që keni një kërkesë iks, ajo kthen një përgjigje që nuk ka lidhje me pyetjen tuaj. Po të cilat i ndihmojnë hipotekën që të rri brenda afateve, sepse në moment që ajo i kthen përgjigje. Pra jep vetes kohë. Jep vetes kohë. Kjo ka qenë diçka që është hasur shpesh, të paktën 9 muajt e fundit dhe është diçka që nuk e ndihmon tregun. Në moment që ti kërkon një hartë kadastrale, në moment që ti kërkon një korrigjim të kufijve, etj. Në vend që të marrësh kryen e veprimit, të marrësh një përgjigje thjesht që vonon kohë, gjithmonë koha është para. E kuptoj. Po për të ndalur pak tek nisma e cila presim që të gjejë edhe konsensusin e plot, po themi edhe të miratohet në kuvend. Kush do të përfitoj nga kjo nisëm, zoti Brahaj, nga informacioni që keni ju? Do më thënë të gjithë qytetarët, të gjithë ata që kanë një pronë edhe pse jo të legalizuar, a mund të rivlerësohet vetëm ai që e ka me kontratë shitje, do më thënë të gjithë mund të aplikojnë? Ai projekt ligji ose propozimi. Në këtë rast është pak më gjithë përfshirës. Po të shikosh propozimin ligjor që ka dorëzuar zonja Gjylameti, është më gjithë përfshirës, përfshin dhe pronat të cilët janë proces ndërtimi, proces legalizimi. Që s'kan qenë propozimet të tjilla më përpara. Kjo është diçka ndoshta shumë e mirë për t'ju adresuar qytetarëve që po mundohemi të bëjmë dhe këtë, nga ana procedurale,
është pothuajse shumë e vështirë të realizohet rivlerësimi një prone që është në proces legalizimi, pra që nuk është legalizuar. Një pronë që nuk është legalizuar nuk i ka përfituar drejtat e pronësisë të garantuara me ligj. Si e tillë, ajo nuk mund të preki zërin e saj mbi vlerën, pa pasur zërin e saj mbi posedimin, pronësinë etj. Etj. Është, nuk e di se si duhet të realizojnë kjo, në qoftë se do të votojnë në këtë mënyrë, do ketë nevojë për ndryshime edhe të ligjeve të tjera, që zbatohat. Pra, duhet të bën inscript edhe për pronat cilat po janë legalizim, jo vetëm për ato pronat që janë ndërtim. Inscript janë shënime në regjistrin kadastral. Janë të njëjtat shënime që vijnë kur dikush porosit një apartament. Nga ana procedurale do jetë e vështirë, por ama qëllimi është shumë i mirë, shpresojmë të arrijmë se do të japi frymarrje tregut. Shpesh jemi përballë apartamentet të cilat kanë mbaruar, por thjesht nga që nuk janë hipotekuar, humbasin drejtën për të kryer rivlerësimin, sepse nuk kanë përfunduar dokumentacionin e tyre në kohë brenda afatit që është rivlerësimi. Herën e fundit 2022-shin kemi pasur shumë raste që njerëzit jetonin brenda apartament, por nuk kishin të hipotekuar. Dhe nuk kishin mundësi ta rivlerësonin, sepse mungonte certifikata pronësisë. Në këtë rast, nëse vihet një veprim i ndërmjetëm mbi këto prona, atëherë do ishte shumë e mirë, por kërkon prekjet edhe të ligjeve të tjera. Që do presim e dëshojmë se sa konsensus do të gjej edhe vetë brenda majorancës nisme e propozuar për të gjitha këto propozime që është si më gjithë përfshirë, siç e tham. Zoti Brahaj, për gjithë ata që na dëgjojnë, tatimi i rivlerësimit që është 3% ishte po kaq edhe në fushatën e fundit 2020-2022 që qëndroi hapur pothuajse gati 2 vjet për shkak të pandemisë. Por këtë herë kostot që do të paguajnë qytetarët do të jenë edhe më të larta të paktën për kryeqytetin, pasi kjo nisën vjen një vit mbasi u rritën ndjeshëm çmimet e referencës në kryeqytet apo jo. Çmimet e referencës, rritja e vjetshme. Pra, cili do të jetë impakti final me rivlerësimin, nëse kjo nisëm, do të miratohet nesër në kuvend dhe do të përfundojë fushata e rivlerësimit, çfarë impakti do të ketë në finale në çmimet që do të kenë ata qytetarë që do të shesin pasurinë e tyre apo apartamentin apo pronën. Çmimet e rivlerësimit që prekën vitin që kaloi në korrik referencës janë sërish të vogla në krahasim me çmimin e tregut. Si çdo fushat aplikimi, edhe këtë rast qytetarëve do jepen dy mundësi. E para të rivlerësojnë pronën e tyre me çmimin e referencës dhe e dyta të rivlerësojnë pronën e tyre me çmimin që ata dëshirojnë duke punësuar një vlerësues të licencuar pasurive të paluajtshme, i cili harton një raport dhe vendoset çmimi që vlerësuesi bien dakord, zakonisht është çmimi që qytetari kërkon realisht. Dhe si tillë, persona që cilët janë të prirur që të kenë një ta shesin pronën e tyre në një të ardhme të afërt ose të largët, ne gjithmonë i themi që të bëjnë rivlerësimin nëpërmjet vlerësuesve. Sepse sërish, çmimet e pronave me çmimet e referencës nuk kanë një lidhje logjike. Po të përmend vetëm zonën 22 që është qendra e Tiranës, zona që mban kur është bashkia e Tiranës, ka një çmim referencë prej më pak se 150 mijë lekë të reja. Ndërkohë, një zonë tjetër që është 5-4, që është zona medreses, ka një çmim referencë prej 158 mijë lekë. Pra, sipas Ministrisë së Financave sot, zona medreses është më e kushtueshme se zona e qendrës Tiranës. Nonsens. Është nonsens totalisht. Çmimet e referencës u miratuan me një nxitim të jashtëzakonshëm. Pra, u miratuan në mes të korrikut, as në mes vitit fiskal, u futën me një herë, pa pritur një janar, u futën me 3 gusht në fuqi, ishte diçka te masë e nxituar dhe janë bërë shumë gabime aty, duhen prekur sërish. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit, zoti Brahaj, rivlerësimi sigurisht është do të jetë i shtrir, besoj, në të gjithë vendin. Por për të ndalur pak tek zonat e Bregdetit, të cilat zona turistike ka mësuar një rritje çmimesh të ndjeshme. Sa do të ndihmojë rivlerësimi? Rivlerësimi është i domosdoshëm për zonat e Bregdetit. Duke pasur parasysh hartat e mirëfillta të vlerës pronës janë të hartuara vetëm për Tiranën. Tirana ndahet në 12 zona dhe në zonat e saj postaj rurale. Po të marrësh qytetet bregdetare ose qytetet tjera të Shqipërisë, kanë të njëjtin çmim referencë, çmim fiskal për të gjithë qytetin. Pra, e gjithë Vlora, pavarësisht nëse je afër detit, larg detit, në kodër, në mal etj. Etj. Ka të njëjtin çmim referencë. Si i tillë, personat që kanë bler, sidomos ato që kanë bler vitet e fundit, dhe që mund të kenë një interes të tyre nesër pas nesër, mbas 5 viteve, mbas 10 viteve, ti shesin këto prona, janë të detyruar deri diku që të bëjnë rivlerësimin.
jemi në rëte është bërë pak zharkon, hera kado që përdojrë të rivlerësimi, por nuk është diçka, rivlerësimi bën pjesë tek familja e ligjeve amnistisë. Pra, paguashmë pak taksa është amnisti. Dhe si tjilë nuk është e thonë që do ketë fushata dhe në vazhdim. Në moment që jepen këto raste, për të ngritur vlerën e pronës, duhen shfrytzuar zona turistike pa tjetër, sepse rritja çmimeve në këto zona ka qenë më lartë sa dhe në vetë Tiranë. E kuptoj. Po, njerëzit janë mësuar tani, një vit po, një vit jo, hapet një proces rivlerësimi, kështu që janë në pritje deri sa të vijë radhës, për të shmangur detyrimet në shtetë. Dhe njerëzit ushtrojnë presion ndaj kujdo partia që është pushtet, që të ketë rivlerësim, sepse me njëherë një vit mbas i mbaron ligje rivlerësimit, përsërisht tregu ka nevoj për të paguar të ati më të ullët në moment që shqitet një pasur e valueshme, duke që nëse çmimet vazhdojnë e rritën vit për vit. Duke që nëse çmimet rritën vit për vit, atëherë nëse shet një pasur të ato është më shumë, janë qytetarët që e kërkojnë, ja kërkojnë deputetëve tyre, ja kërkojnë kujdo që kanë akses me pushtetin, dhe këto, jo më kotë, ky ligj miratohet në një vit elektoral, është diçka që i ndihmon, i jep qytetarëve mundësinë që këto vite të paguajnë më pak tatim. Duhet gjetur një zgjidhje përfundimtare, tatimi 15% për shitjen e pasurive të paluajtshme duhet të ndryshojë. Okay. Unë të falenderoj që ndave me mua këto opinione. Faleminderit juve. Nderuar miq, ne kemi një shkëputje publicitare dhe do vijojmë edhe në pjesën e fundit të flasim për tregun imobiliar, vetëm pas pak.